drejt për drejt me Ibrahim Dalloshi, pra përfaqësuesi i banorëve të Soponiqës. Përshëndetje zoti Dalloshi. Përshëndetje. Ishte një protestë që në një moment pra pati edhe përplasje ndërmjet banorëve dhe policisë së Kosovës. Si përfundoi dita për ju si përfaqësuesi i banorëve dhe për banorët e Soponiqës? Si profesorësi fshatit, në qënë ka orët e mëngjesit, dikun ka ora 6:30, morëm informata se do të del një kompania për me punuar me makineri. Dhe në ato momente dolëm për të ndalë. Në ato momente ka lejë edhe komandanti policisë atë duke shku në punë, kam pak para shtatëve. Dhe na i lajmërum që kemi një problem me kompanien, a i qëjtë dy polisë. Më vonë, në tërë ditën e të qëjtë, duke me nduar se nuk do të punonaj, të prit një rezultat prej Ministrisë së Ambientit, e cili kështë shku kretari dhe kryesuesi kuvendit, dhe ndasi juni, më vonë, për të mësa zhove, duke ne në atë, atë kompanijës i lajmërum që me punuar, ne e thamë letë ndalët puna dhe e ku dhe një rezultat. Prej të PPLS-ve, atë nuk në nërë dhe në vazhde kërë, afrë me kalu rrungën, në atërë bak që leta ndalë mas makinerinë, për një kodë caktume, a nuk e ndalë dhe në udeshtë pa tjetë të reagojnë, në mënyrë të ashë për ndajtëme, po a e fati që nuk ndodhi me e mëve, dhe ata u ndalën. Tash për momentin, ashtë ndalu me prej Ministrisë Ambientit, që të mos përnërë, dhe në një periodë të saktume, po ne prep si fshatarë, nuk dhe t'i lona për asë një moment për ta punu dhe për t'ne morë lumin Lepes. Pra, paknësia juaj është me marrën e lumit Lepes, pra, një farvonën dëmtimin që mund t'a bëj hapja këti hidrocentrali. Hapja këti hidrocentralit është me gypa shumë të mëdhej, sa që nuk ka mundësi mot në mbetit asë një pikuj neve për ta përdojnë si lomë. Ati kemi ujë për vaditje, ujë për fush dhe kanalizime që janë ta, dhe ata do të mbesin vetëm një aro me ndotër e tyre. Dhe na jemi që lumi Lepes mos të jenë në gypa, po le të mbetit si është sëndë. Dhe nuk do të alonë asë një moment për të nejmonë. Si fshatarë, me gjithë fshatat dërgona e Soponisë edhe Dubrava në përkraje të tonë. Qëfar u thanë, është një vendim pra tashmi Ministrisë Infrastrukturës që pezullohet puna, por pezullimi bjen që mund të rikthehet mas një kohë pasi që të shqyrtohen, të jemi procedurat, qoftë mjedisore, qoftë... Po. Që tri vite na që mirëme me dokumentacionit të tila, je ka leje, je s'ka leje, ku të cilët i kemi gjithë dokumentacionit të falsifikuara në prej kompanijës, dhe ato dokumente na i kemi dërzu në gjykatë. Dhe ta shtina prejshme me dalë në gjykatë, që një vjetë gjykata e ka Londën për ta shërtu këtë Londën, dhe nuk e ka shërtuar, dhe nuk e kuptoj pse më sta shërtën. Komuna alëshën vendime të pa regullta, mu më japë një vendet dhe nuk i të drejtë të kërkësh qasje në dokumentacionit e firmës Dykoriku, a ndërsa, mu më thëtë nuk ose Londra është në rejtime. A një mu i ma vënë, kompanijës që e blenë për një ndërtim të pa zakonëshën. Nuk unë atës si jam ka e kuptoj, për dikan është Londra në etuesi, për dikan nuk është. Dhe nuk di se shka bolë atë zërtar komunal, me kësi vendime. Nga ministria, përsa tillon puna me unal punën, prapë e vazhdojnë. Dhe nuk si jam ka e kuptojmë se përshka ndodhin këto konflikte, këto probleme në mesin e tonë që me nashti neve në konflikt me fshatë. Fshatorë me kompanijën, të cilë është edhe fshatorë joni. Komuna në fakt ju përkrahë, tha që është pro kërkesës e banorëve. Komuna me, po në ka përkrahë, po komuna ka qëndrë shtërësët që mësë në bënë një problem me atë, me që sekretori i ka lemru që mësë i gusë ka fshatarë se tash dhina me një vendim prej Prishtine, o policia me shfarë mënyrë dhe kush ishtini, ato veç fillu me në nuk përte në dhe pak kohë nuk e në përte, atë ishte ora, se ju ishte fjalla me orë të presme, një orë dy masë shumëti, asë dy orë s'ka shku, erë vendimi për ndërpremje. Dhe të është ju nuk e di pëse e fillu në ajë punën dhe kush e dha vendim që të punën, kur e ishin atë e dërgumët e sigurimit, policia. Dhe dyshënin që këtë e bën nga komuna, pra, që një varforme i than të punojnë? Nuk di ku e kanë mërë këtë vendim policia për t'ja fillu punën. Ati për t'ja dhonë leje për me punu.
Por jo pra jeni të gatshëm si banor të vazhdoni, ta kundështoni në çfarë do forme, siç edhe ndodhi sot. Ne nuk do të arsyem lumin për të na marrë për i drejtë centrale fare. Lumin e kemi për nevoja të tjera dhe jo për i drejtë centrale, për ta futë në përgipa. Dhe asë një mënirë fshatarët nuk jemi përmejnë, si morë këtë lumë, me umë këtë lumë na. Po, qështja e ujit tjetër, pra ujit pjes, a është mjaftushëm e furnizuar? Uj pishë mirët prej, nuk mirët prej lumit leves, mirët prej moleve të sharët, ati, ati janë pjesë e fshatit të cilët furnizohen me ujt, po, po një të rrasë është edhe na kemi ujt për ujtje, për molle, këtë që përdojmë na këtë ujnë e lumit leves. Po, mirë, faleminderit shumë, zoti Dalloshi, për këto informacione, këto lidhje dhe mirë që ka përfunduar pak të më përkosisht çështja e ndërtimit të këtij hidrocentrali, sepse probleme me hidrocentrale shpesh kanë pasur edhe komuna tjera që janë përballur edhe banor që kanë kundërshtuar. Po faleminderit për juve mediat që na keni ndihmuar si rast të shoh, shumë faleminderit. Ne gjithmonë jemi me banorët. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, pra ishim drejt për drejt me Ibrahim Dalloshin, përfaqësuesi banorëve të Soponicës, fshatit që protestoj sot kundër tërtimit hidrocentralit në këtë fshat, e që pra Ministria ka marrë vendim që ta pezulloj punën deri në një vendim tjetër në këtë. 0487567777 është numri të ndërruar shikues që mund të bëheni pjesë e këtij emisioni për të paraqitur ankesa, shqetësime apo hallat të tjera që keni, për t'i adresuar me pastaj ne tek institucionet gjetse.